Për një ditë peshkopia jetoi në një festë të vërtetë futbolli. Nuk mund të ndodhte ndryshe pas 52 vitesh pritje me skuadrën e qytetit Korabi, që kthehej të luajë në kategorinë e parë pas më shumë se gjysmë shekulli. Një sukses i merituar për ekipin me një ecuri rekord pas 22 fitoreve dhe vetëm një barazimi në 23 ndeshje të luajtura. Edhe në takimin e fundit në shtëpi, futbollistët nuk mjafton dhe fusha sportive për të bërë një paraqitje të mirë në kampionatin e dytë për nga rëndësia në futbollin shqiptar. Në me këtë rast ne jemi në procedurë prokurimi me 150 milion lek për ndërtimin e rrethimit të jashtëm dhe shkallës së stadionit, një financim i siguruar nga ne si bashki dhe nga Këshilli i Qarkut Dibër. Deri në rikthimin pas 52 vitesh në kategorinë e parë për Korabin, mbetet edhe një tjetër sfidë. Më 24 maj, skuadra nga Peshkopia do të përballet me Gramshin në finalen për titullin kampion në kategorinë e dytë.